Jemi rikthyer në studio, ndalemi në të tjera zhvillim. Apeli i posaçëm ka shtyrë seancën gjyqësore për Sali Berishën, ndërkohë që sot pritet të jepej edhe vendimi për pasuritë e Jamar Bërmalltezit, por është bardhur edhe vendimi i gjykatës për Ilir Beqajin. Për të gjitha këto, për të sqaruar një nga një kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Pse është shtyrë seanca për zotin Berisha? Përshëndetje, në fakt ditën e sotme ishte ankimi i zotit Berisha në gjykatën e posaçme të apelit lidhur me shuarjen e me bikërkesën për shuarjen e masave të sigurisë të ndërmarrat atij për shkak të shkeljeve procedurale, por që në nisjet e seancës në orën 9 prokurorët e SPAK kanë kërkuar që gjyqtarja e çështjes Iliriana Oldashi, e cila është gjyqtarja që pranoi kërkesën e Jamar Bërmalltezit për një mas më të butë sigurie, prokurorët e SPAK kërkuan që kjo gjyqtare të përjashtohet nga kjo kërkesë. Dhe në këto kushte, gjyqtarja ka ndërprerë seancën duke ja kaluar kryetares së gjykatës këtë kërkesë të prokurorisë së posaçme, e cila në fakt nuk është kërkesa e vetme, pasi edhe ditën e djeshme SPAK është kundra shqyrtimit të kësaj çështje pikërisht nga gjyqtarja Iliriana Oldashi edhe për pjesën e pasurive të sekuestruara ndaj Jamar Bërmalltezit dhe konkretisht 25 pasurive që u sekuestruan pas arrestimit të tij për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, ndërto apartamente, një vil, aksione në kompanit të ndryshme, por edhe 6 logari bankare. Dhe lidhur me pjesën sa i takon pasurive të Jamar Bërmalltezit, seanca do të rinisë në orën 12, ku do të jepet edhe vendimin nëse gjykata ka pranuar kërkesën e SPAK për përjashtimin e gjyqtares Iliriana Oldashi, dhe kjo kërkese është shqyrtuar nga gjyqtarja Miljana Muça, e cila e ka marrë në dozim që ditën e djeshme kur u kërkua nga prokuroria e posaçme, e cila gjithashtu ka paralajmëruar se do të ankimojë brenda afateve ligjore vendimin për lirimin nga qelia të Jamar Bërmalltezit në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Nga ana tjetër, krah zotit Berisha, i cili ka ankimuar vendimin në apel për shuarjen e masave të sigurisë, këtë veprime kanë kryer dhe avokatët e zotit Malltezi, por edhe për këtë të fundit pritet që gjithashtu të kërkohet edhe nga kjo kërkesë të kërkohet përjashtimi i gjyqtares Iliriana Oldashi, me të cilën SPAK me sa duket nuk pajtohet, që në vendimin e parë ku ajo pranoi kërkesën për një mas më të butë sigurie për Jamar Bërmalltezin, duke kërkuar që këto kërkesa, qoftë për pasurinë, qoftë për shuarjen e masave të sigurisë, të shqyrtohen nga një gjyqtare tjetër e apelit të posaçëm. Mirë, Eni, është bardhur dhe vendimi i gjykatës për ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa, i cili edhe ai tashmë pohetohet për çështjen e inceneratorëve. Çfarë thotë ky vendim? Cilat janë gjërat më pikante? Në fakt, zoti Beqaj pohetohet lidhur me dosjen e sterilizimit, ish ministri i shëndetësisë në bazë të vendimit të gjykatës edhe ditën e sotme në orën 15:30 duhet të paraqitet pranë zyrave të byrosë kombëtare të hetimit për të marrë kontakt nga afër me oficerin e policisë gjyqësore Besnik Mesi, por mbrëmjen e djeshme gjykata e posaçme na ka vënë në dispozicion vendimin e zbardhur të anonimizuar lidhur me masën e sigurisë që është ndërmarrë ndaj ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj me kërkesë të prokurorisë së posaçme me akuzën e shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim. Në një vendim të gjatë, gjyqtari Erjon Bani, gjyqtari i posaçëm, ka arsyetuar sipas tij se kërkesa e prokurorisë së posaçme nuk është në masën e dur sa i takon shkeljeve që janë konstatuar të paktën nga hetimet paraprake. Dhe kështu, si pas arsyetimit të gjyqtarit Erjon Bani, prokuroria e posaçme duhet të kërkonte një masë më të rëndë sigurie se sa ajo e detyrimit për të paraqitur dhe ndalimit të daljes jashtë shtetit për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. E po ashtu në vendimin e gjatë, gjyqtari ka arsyetuar se Ilir Beqaj nuk duhet të akuzohej vetëm për shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim, por ndaj tij duhet të ngrihet edhe akuza e falsifikimit të dokumentave, vula e stampave dhe madje
Gjyqtari, teksa bën një analizim të detajuar të kësaj çështje, ka arsyetuar se Ilir Beçaj ka kryer madje edhe më shumë shkelje se ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Repaj, por edhe se biznesmeni që profitoi një pjesë të mirë të koncesionit të sterilizimit Ilir Rapaj, për të cilët SPAK ka kërkuar masën e arrestit me burg, ndërsa në rastin e zotit Beçaj, prokuroria kërkoi vetëm detyrim paraqitje dhe ndalim dalje jashtë vendit, por gjykata në bazë të dispozitave ligjore në fuqi nuk mund të ndjap një masë më të rëndë se sa ajo që kërkon prokuroria dhe me sa duket kjo është hera e dytë që gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kthen pas, mund të themi, dosjen prokurorisë posaçme, pasi edhe kur u zhvillua operacioni i parë lidhur me dosjen e sterilizimit ku emri i zotit Beçajt mungonte, ishte po gjykata i cila e sugjeronte SPAK-un që të ushtronte ndjekjen penale ndaj edhe ish ministrit të shëndetësisë në kohën kur u firmos koncesioni afro 100 milion euro, por SPAK veproi duke marrë nën hetim zotin Beçaj me masë të butë sigurie dhe zotin Beçaj në fakt ka paralajmëruar ashtu si që paraqit edhe të hënën në gjykatë se nuk do të ankimoj këtë vendim të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore. E kuptoj. Eni, ky vendim i zbardhur e detyron SPAK-un të kërkoj një masë më të fort apo thjesht jep mendimin e saj se çfarë duhet ishte bërë? Duke qenë që gjyqtari Arjon Bani ka statusin e hetimeve të gjyqtarit të hetimeve paraprake, ky është vetëm një sugjerim i cili mund të merret parasysh nga ana e prokurorisë posaçme, nuk kemi të bëjmë me një urdhër apo detyrim të SPAK për të reaguar në bazë të arsyetimit të vendimit të gjykatës, por mbetet për të parë se kush do të jetë qëndrimi i SPAK-s, megjithëse nuk ka një po themi, megjithëse nuk ka një detyrim që ta zbatojë këtë arsyetim të gjykatës, është interesant fakti që herën e parë SPAK ju përgjigj, po themi, deri diku sugjerimit të gjykatës, e cila sugjeroi në fakt që hetimet të shtriheshin jo vetëm ndaj Ilir Beçajt, por edhe ndaj ish ministrit të financave të kohës, zotit Shkëlqim Cani. Mbetet për të parë edhe si do të jetë pikërisht qëndrimi i prokurorisë posaçme, por arsyetimi i gjyqtarit të posaçëm Erjon Bani është mjaft interesant pasi është tepër i detajuar dhe është ndalur në fakte dhe rrethana konkrete ku sipas tij rrezikshmëria e Ilir Beçajt mund të jetë edhe që për shkak të pushtetit që ai ka edhe në fakt kur është marrë masa ai ishte ende në detyrën e drejtorit pranë një drejtorie të rëndësishme dhe e ka lidhur pra këtë fakt me funksionin publik që ai mbante në atë kohë dhe rrezikun që mund të sjellë pikërisht kryer e këtyre veprave penale, qoftë edhe në shmangjen e një dënimi të mundshëm që mund të merret nga drejtësia për ish zyrtarin e lartë Ilir Beçaj. E kuptoj. Faleminderit shumë, Eni.